Su mërzit o vlla, se këtu nuk është rrugë, këtu është TikTok, këtu është çdo gjë mashtrusa, se di o. Unë s'jam bo pishman për asnjë gjë në jetë, me thënë drejtën, e vetmja gjë që jam bo pishman në jetë time jam bo që kam hyrë në TikTok. Edhe unë kam ra viktimë vlla këtu, se kur je i drejtë e ke kalu gjana, ke nejt me njerëz të vërtetë, të duken gjithë një lloj, të duken të mirë, se janë tamël të muhabet të kënaqin. Edhe unë vlla, më kanë shajt këtu lloj lloj mbeturine, që në jetë reale vlla, as të kamët nuk më afrohen, betohem. Po ça me bo të Imagjinoje të ishin këta vetëm një orë më vonë me ne, Fabio. Po ça thu më vllaqko? A do kërkonin se di atje në Anglia, ka biruc atje që ne i themi andej na gratë, futën na gratë. Biruc po, me 23 orë e gjysë mbyllur. Po mirë je. Mirë Fabio, ti ja, doja të pyesja, je je good për çdo gjë, s'dua të Ba, ta jam, them me jam ofendim, mirë. je mirë për çdo, e Pavarësisht se di që kam ke vllan jashtë, ke burazerin, mashallah e ke. Dash zoti kam vllajn, kam të shok andej në zona jote, mirë jam. Ke dhe mua për çdo gjë më thuaj vëlla. Shumë respekt e Faleminderit, vlla. faleminderit nga ditë e parë. Inshallah dhe ti nuk shko ma brenda vlla, ruje vetën. More në Dubai, imagjino ça lloj njerëz janë Fabio, të vrasin për darkë e të fusin kurvë. Ja, ja është gjë e shëmtut me të thënë drejtën. Mu kur përmenet spiunlliku, shteti vlla me të pas vlla, s'du me të pa ma me sy. Jo, andej është spionime e gangsterim, njëjtën gjë, njëjtën kohë. Jo vlla, gangsterët nuk spionojnë. Gangsterët thotë hajde vritemi që aty on vrit të vras, edhe mundësisht tek e tek. Kanë dalë këta stilat e ri tani. Se di, vlla, se di ça të them. Po mirë që i kuptove gjërat i pe. Po Fabio më prunë këtej me krokodil ato vëlla. Po ecja që parë doli të nxori kokën diçka thash ça është, aman, u më përpje. Ai, ai, ai. O Fabio, vajta, më kishte zënë një vapë e madhe, ishte një pishinë, u hodha, u krova në pishinë, ndjeva diçka te këma, më kujtua gjarpri, direkt jam hedhur live, jam hedhur jashtë pishinës. Po ti qa do andej, vlla, qa do në Dubai, ti ke njerëz të tuj, në Fier, në Vlorë. O Fabio, nuk doja të isha në burg vëlla. Jo, për në Dubai më ftuan, thanë hajde të lutem, do kesh shans për punë. Thash e di si, hajde ta provoj edhe unë një herë këtë punën e hajrit vëlla. Ku ka punë në Dubai, bur në Dubai kanë shku ca njerëz që vërtet kanë probleme, kanë halle të mëdha. Kanë shku edhe këta mashtruesit, janë bërë atje të gjithë. Jo, mirë e ke aty. Faleminderit Fabio se më kujton dhe mua nga ajo që jam bërë me nerva pak. Ka shumë çuna të mira ndaj në Dubai që kanë ul kokën e vetëm po ruhen nga hallet që kanë. Po ça t'ju bësh këtyre Va, kanë shku në halli ca, e kupton se kanë hasmërie, i pret burgimi për jetshëm. Ata po, po këta të tjerë dhe va janë pozicion jashtë loje komplet. Këta duhet mi hedh aty te krokodilat. Këta duhet ishin vonë vetëm një orë, 5 minuta duhet ishin vonë. Po qa thu ma vlla, s'ka ç'lidhje kam. Nga momenti që i burr të përmend policinë, lere. Se kam pikë turpi e Fabio, qeshin vlla, qeshin me denoncime. I kam pa, i kam pa. I kam pa, vlla. Turpi më i madh për i burrës, spionlliku. E ti përmenis policinë e gjërat se di ç'a të them, vlla. Po je mirë vetë si je psikologjisht.